Mbrëma, kudo që na ndiqni të ndëruar shikues, po e fillojmë javën me këtë emision politik, natyrisht me pritjen se institucionet, siç u konfirmua dhe zyrtarisht, do të konstituohen shpejt së paku kuvendi Kosovës, pritet të mlidhet të hënën javës që vjen për të konstituuar trupat e tij nga kryetari në kryetarët dhe pastaj të vijojë dhe procedura tjetër. Çështje e madhe e diskutimit këtë ditë ishte takimi që mbajtën Zoti Kurti e Zonja Osmani me dje me partit politike, sot po ashtu vijuan me përfasus të pakicav, dhe kë konsultim po bëhet me gjas për të siguruar jo votën për qeverin, por votën për presidentin. Tema sënt më është president partia, po president konsensual, formimi institucionet dhe takimit e Kurtit e Osmanit me partit politike. Prezantoj panelin sonte në studio. Zotin Kadrik Kryeziu, më mbrëma, falim diri shumë njësi që shteve kushtetuse. Berim Lamosaj, profesor, po ashtu, falim diri shumë për prezencen. Tom Gashi, avokat, falim diri shumë. Tom dhe Albert Heta, opinionist, falim diri. Do doja fillim të ndjekim takimit djesh me ato që kanë zhuar me shumë interesim, se takimit dhe sot me ishin, thuj se gjitha pakicat jo serve e deklaruan votën e tyre për qeverin Kurti e për presidenten, zonin Osmani, përjashtojmë këto zonin, përjashtojmë këto zotin Fikrim Damka nga koalicioni turk, i cili ta se këto ditë do të vjoj konsultat me Kurtin për të marrë vesh rreth ndarjes resorve në qeveri. Por lista serbe nuk u deklarua fare nëse do tjetë prezent apo jo. Po do të ndjekim takimit të djeshme që pati zoti Kurti me zotin Hoxhaj dhe me zotin Haradinaj. Me 10 pyetje për mes të cilave kërkuan qartësim të qëndrimeve nga kandidatja për presidente Vjosa Osmani e nga kandidati për kryeministër Albin Kurti, hyri në takim PDK-ja. Lideri Enver Hoxhaj bashkë me sekretarin e përgjithshëm të partisë Uran Ismaili në tryezi kërkuan Kurtit e Osmanit të qartësojnë qëndrimet nëse do të ulen në dialog me Serbinë pa kërkuar palje kjo e fundit për krimet në Kosovë e nëse do të rikthejnë reciprocitetin me shtetin serb. Ata kërkuan të dinë se a do të anulojnë marrëveshjen për asociacionin dhe nëse do të kthejnë kufirin me Malin e Zi në Zhlebe Qakor. PDK-ja ka kërkuar të dinë nëse nga dyshja fituese e zgjedhjeve do të respektohet marrëveshja Washingtonit, e cili është qëndrimi i tyre rreth moratoriumit për antarësimin e organizata ndërkombëtare, e cili ai për mini Schengenin Ballkanik. Por e para ndër 10 pyetjet e PDK-s ishte nëse Kurti distancohet nga dhuna që sipas Hoxhajt vetvendosje shkaktoi sa herë duhej të krijoheshin institucionet e reja. Ju e dini që institucionet e Kosovës janë sulmuar dhe është ushtruar dhunë ndaj tyre. Në seancë duke hedhë gaz dhe së fundi kur kemi zgjedhur presidentin është goditë edhe vetë ndërtesa e kuvendit dhe unë e kujtoj mirë këtë ngjarje se kam qenë deputet pashtu në kuvend të Kosovës. Ne i kem pyetë zotin Kurti dhe kem kërku nga zoti Kurti a distancohet për një dhunë të tillë politike. Hoxhaj tregoj se në takim Kurti e Osmani a kërkuan pranin në sal kur zgjedhe qeveria e presidenti, por tha se PDK-ja nuk është organi avansimit të njerëzve në karierë. Ne si opozit nuk jem departement i resurseve njerëzore që një monë që të zhjithet kë apo aj presidenti vendit, asë nuk jemë organ i avancimit të njëzve në karirë. Takimi është ndërtu në parime, takimi është vidu në parimet e tila, dhe këtë qartësi që e kam parajush, këtë qartësi e kem pasë edhe në takimin që kishumë. Pas PDK-s, mysafir të Kurti e Osmani ishte lideri i AK-s Ramush Haradinaj me që takimi me LDK-n nuk u zhvillua fare. Kreu i AK-s, i cili në këto zgjedhje ishte kandidat për president, tha se është përgjegjësia fituesit të zgjedhjeve të krijoj 2/3 për presidentin. Fituesit e zgjedhjeve e gjejnë formulën pra me kriju qeverin, shumicën për qeverin, 2/3 për presidentin është në përgjegjësinë e tyre. Në këtë rast si aliancë, pra nuk e kemi këtë mundësi me kryu 2/3 në parlament, edhe ajo që na mbledh është një rol opozitar. Të martën, dyshja Osmani Kurti pritet të vazhdojnë takimet me partitë e komuniteteve, derisa mbetet të shihet nëse do të pranohet nga ata propozimi i kryetarit të ri të LDK-s Lumir Abdigjiku që takimi të jetë të premtën. Faktisht e kronika djeshme të ndëruar shikus, takimi është konfirmuar midis kryetarit rrit LDK-s, zotit Lumir Abdigjiku dhe zotit Kurti e zonjës Osmani.
Ramosaj, profesor, ishin takime për fotografi apo takime që mëtuam për mbajtje serioze për çështjen e presidentit, se takimet me gjas për qeverinë nuk kanë nevojë fare të ndodhin, sepse ato vota i ka tashmë thuaj se Zoti Kurti 58 ulse në kuvend, për shirë dhe votat e pakica vjosirve. Në fakt, kjo është bërë një farë tradite e tillë. Sa herë kemi pas rastin e ndërtimit të institucioneve duke filluar nga faza fillestare, do më thonë pas një palë zgjedhje, edhe në një farë forma tradit e vazhdoj Zoti Kurti, por për ndryshim nga hera të tjera, ishte në shoqërim me ushtrusin e detyrës së presidentit, gjithsesi kandidatën e cila së bashku me te me një listë të caktuar faktikisht i fituan zgjedhjet, dhe nga kjo paraqitje të une mora një mesazh, qoftë në kuptimin vizuel, qoftë në kuptimin përmbajtësor të diskutimit, se Zoti Kurti është i gatshëm të ndajë pushtetin, pa marrë parasysh që ka qenë në një farë forme është lider i vetëvendosjes, është i gatshëm të ndajë pushtetin me listën e vjosës, dhe në një farë mënyre prekupimet e tij themelore po shihet që janë të presidenca, respektivisht të presidenti, sepse ambicit e tij nuk janë ambicit të thjeshta të qeverisjes në nivel vendi, por ka ambicje që ato që i referohen edhe marrëdhënieve ndërkombëtare, qoftë në dialog, qoftë në krijimin e raporteve me partnerët strategjik, në një farë forme t'i ndonë apo t'i bashkullheq me vjosen, duke marrë parasysh preferencat që ka pas ajo dhe preferencat që ka ky, dobësit që i ka shpreh ky në qeverisjen e tij në raport me faktorin ndërkombëtar, ato dëshiron në një farë forme t'i kompenzoj me një politikë pak më ndryshe, eventualisht me një person të ndryshëm që në një farë forme në vazhdimësi aspiron për rregullimin e marrëdhënieve ndërkombëtare, respektivisht të mbajtjes e raporteve, sidomos me partnerin strategjik SBA-n dhe vendet e BE-s. Kështu që unë në këtë mënyrë pash takimin, ndërsa sa i përket komunikimit me liderët partijak, që në një farë forme i pat me... Si komenton deklaratën e Zotit Hoxha dhe Zotit Taradine? Shikoni, Zoti Hoxha është tregue në një farë forme, e ka tregue ftyrën e opozitarit, që në një farë forme dhe kërkohej sjellja e tillë, por tash të shohim si po sjellen edhe parti tjera opozitare. Zoti Haradinaj në një farë forme kalon hapësirë ende për bashkëpunim në kuptimin... Nuk kemi vota të mjaftushme për presidencë, por në fakt nuk e tha në mënyrë eksplicite që na do të jemi aty apo nuk do të jemi. Kështu unë e lexoj. Edhe pse ka komente të natyrës së tillë që ai në një farë forme është dalë i zhgënjur nga takimi. Unë nuk du të merrem me teoritë konspirative apo spekulime. Takimi të shënë bëjë. Ndërsa Hoxha në një farë forme, kur e tha atë nuk jemi na departamenti resurse humane, në një farë forme dashti me tregu edhe opinionit se na nuk jemi ata që e ndërtojmë personelin udhëheqës të qeverisë, as të presidencës, por do të jemi zë kritik në raport me institucionet, respektivisht me maqëronësën aktuar. Qështë e me duke që është presidentit, që të frima kushtetuse dhe karakteri kushtetus, prof? Se po ka debatet ashtë të vazhdushme, do të zgjedhet presidenti, qeveria, apo si? Është mirë për Kosovën, është një lajmë mirë për Kosovën, se këto zgjedhje në majtë mënyrë shumë demokratike, pa probleme, asë natyre. Për brenda ka pas disa probleme, po si përzisit dhe në hëndë që në mirë. Kretë të veprimi jënë në kurniza, në kurnizat kushtetuse, dhe më thonë që i parashe kushtetuta, kushtetuta parashe që duhet me diskutu, me debatu, e kështë më ratë. To takime për së ndodhen, për presidentin? Po, po. Për qeverin? Ja, dhe të të përqeverin është dashtë presidenti, ushtrusit e tyres është dashtë me thirë
përfaqësuesin e partisë më të madhe, me dekretuesin mandatar, pastaj 15 ditë janë me kushtetut me kushtetut qeverinë, por nuk ka nevojë tash pasi që është bën një farë revolucioni I votimit, ta çojë kështu në pozici. Kështu që nuk ka nevojë këtu, tash nevoja është për president. Për president, për shkak se kushtetuta Cili është karakteri kushtetutës? Nuk ka nevojë. Për shkak për? Që është ka nevoj për me mandatu dikën, du të me mandatu zyrtare. Po, du të me mandatu, po, po. Po, po, tha me besedat me partit politike, nuk ka nevoj se kanë kan mjaftu shumë deputet. Kanë, kanë pa është procedur. Po, procedur, po, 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 i krynë që to procedur asin duket. Po, dhe është problemi që presidenti, ta shë kem një ushtrues detyrat presidentit, po, e cila ushtrues detyrat I kalon mandatin në momentit kur I verifikohet mandatin në parlament. Nëse konstituohet parlamenti I javën e ardhshme, në atë moment zonja do të jetë deputete dhe prej atij momenti nuk mund të jetë në ushtrisë detyre presidentit. Në mënyrë automatike e merr kryetari I parlamentit dhe bëhet ushtrisë detyres me mandat 6 mujor. Dhe ushtrisë detyres, pastaj a është diskrecion e tij që me mandatu kandidatin për për Jo, në si, si jo, do? Kryu qeveria. Si do karakteri I kushtetus? A është edhe së pari presidenti më njëherë? Renditje. Renditje, po, proceduralisht. Proceduralisht së pari zgjedhës qeveria, se qeveria është... Hasani po të ndryshë, ish kryetari gjykatës. Së pari Enver Hasani. Unë mendoj, tashti, unë mendimit kemi të mjaftushme, po më së pari zgjedhës qeveria. Po qeveria. Më së pari zgjedhës qeveria, mandatohet, si po thëtë, O pion ministri, do të thonë, duhet më mandatu një mandatar, I cili ka afat 15 ditë për me bërë qeverinë, me dalë në konstituimin, me pas gjatë një votë, edhe me konstitu qeverinë. Së pari zgjidhet qeveria. Qeveria. Tu. Pas qeverisë, pasaj zgjidhet edhe presidenti, ose presidenti. Albert? E para, me kom si... dëgju një interpretim që ky vazhdimi I mandatit ushtruesit dhe tyres nuk mund të ndodhë. Me dhe 6 muaj janë, edhe ky tjetri nëse zgjidhet, ka brenda që ati 6 mujori mundet me funksionu. Dhe me thë nuk mundet mas 6 mujve të njenit me edhe 6 muj tjetri me marrë. Dhe me kjo është interpretim që e kom digju, po nuk jam ekspert I kësaj fushë. Dhe me thë nëse dikush tjetër në vend të Vjosa Osmanit e merë mandatin, dhe thët ajo mandat shkot deri në maj për mduket, deri kur ka qenë mandati I ushtruset po, aktualet të detyres. Tjetër, do me thonë... Ka vakum kushtetus, nuk është... Po, po, dhe këtu është problemi, pëse si duket... Si duhet me vepru ushtruesit e tyre se presidentit, ushtruesit e tyre presidentit ka mandat 6 mujor maksimum. Po, vish nuk mund t'i vazhdohet, nuk mund t'a merë dikush tjetër. Po. Edhe pas taj, ka vakum kushtetus se ma 6 mujë e zdi shkandohet. Po. Absolutisht se nuk shkru në asgjë, se shka mundohet. Shkot në zgjedi. Ta është, mendimi im është interpretimi im profesional është. Momentin kur konstituohet parlamenti, dhe kandidati, ushtruesi detyres, ka qenë kandidat për deputet dhe ka marrë votën. Kjo është qartë. Moment... Kush e mandaton kandidatin për kryeministër? Kandidatin për kryeministër e mandaton ushtruesi detyres e president. Që bëhet automatikisht? Ushtruesi aktuale apo një ushtruesi tjetër? Po, automatikisht gleu për Po, flasim ndoshta për aspektet procedurale teknike, po. Jo, Ridvan, nëse lejohet, po. Këto për çështje procedura shkoj pacolli ti pe thu si profesor, unë pe thu direkt. Po, dhe konstituohet parlamenti, konstituohet kryetari I parlamentit. Po. Kryetari nën kryetari se tash skuqet trupat e kuvendit, po parlament, kryetari, në momentin kur konstituohet ose votohet kryetari I parlamentit, konsiderohet se parlamenti është I konstituuar. Pastaj nën kryetar Tash nuk ka kryesi, janë tre nën kryetarë shqiptarë, pastaj dy në minoritetë kështu me radhë. Në atë moment, në mënyrë automatike, kryetari I parlamentit, nëse s'ka president të zgjedhur, e merr detyrën e ushtruesit detyrës. Në automatizëm. Po, absolutisht. Në vijimin e mandatit. Nëse lejon kështu me thjeshtuar unë mënyrën theme, me qenë se tash sigurisht po besoj që kemi personin më kompetent për çështje të kushtetutës, që është zoti Kryeziu, këtu ka qenë gjyqtar I gjykatës kushtetuese, por për këto takime, fillimisht që ishte pyetja juaj, ishin për mbajtje apo jo? Takimet që ishin dje edhe sot dhe sigurisht që do të vazhdojnë edhe ditëve në vijim dhe besoj që do të përfundojnë të premten me takimin që do ta ketë kryeministri I ardhshëm, zoti Kurti dhe presidenti I ardhshme, zonja Vjosa Osmani me tani më themi kryetarin e LDK-s që është zgjedhur ditë më parë zotin Lumir Abdigjiku. Lëvizja vetëvendosje është duke qenë signale që gjithçka që ka qenë para datës 14 shkurt të këtij viti I takon kohës kaluar. Dhe është një kulturë jashtëzakonisht e mirë, do të thotë është një qytetrim që deri më tani ne nuk I kemi pa që ata që I fitojnë në mënyrë absolute zgjedhjet, lëvizja vetëvendosje ka fituar me më tepër se 50
50% do thotë ka qenë prafërsisht rreth 51%, por kjo nuk e parandalon që ta shprehin vullnetin e tyre që të ketë bashkëpunim edhe me të tjerë dhe gjithë e konstatuam që tani tema nuk është tema kryesore rreth formimit të qeverisë sepse thuja se kjo është punë kryme. Po prandaj po por zoti Kurti së bashku me Vjosa Asmanin janë duke i dhënë idetë e tyre por duke i pritur edhe të tjerë se çfarë kanë për të thënë që të jenë 80 deputet kuvendit të Republikës Kosovës gjatë javës së ardhshme kur pritet që të kemi presidentin e zgjedhur që binjëtime nuk ka kush Kosovë tjetë përveç që zonjës Vjosa Asmani për shumë arsye. Numër një në listën, faktikisht lista e saj, është shkri në lëvizjen vetë vendosje dhe ata kanë garuar në zgjedhjet e 14 shkurtit në mënyrë të përbashkët. Po marë parasysh që dhe është shumë mirë që Vjosa Asmani ka fitu jashtëzakonisht numër të madh të votave, mbi 300.000, janë edhe shumë arsye të tjera që ate e bën të denjë dhe tani për tani edhe për çështje kushtetuese nuk kemi person tjetër që mund të jetë kryetare arshme Republikës Kosovës në mandat të plot përveç Vjosa Asmani. Qështë ka person tjetër? Dhe, vetë pak, kina besoj që zgjatë kjo matë i përse një orë, kjo e emision, që që... Po, dhe mund debatojmë, se jo. Po, debatojmë, po se cili i ka do minutat dvetat që... Me absolutizume, thëm nuk ka person tjetër si... Po, edhe njëherë, për thëm nuk ka person tjetër, përveç se zonjës Vjosa Asmani që do të kishë te edhe une edhe tjerë presidente për afatin që ja garanton kushtetusa 5 vjeqarë. Kur vinë pozitë, nëse najherë vinë, në pozitën që është Albin Kurti dhe Vjosa Asmani, që të veprojnë krejtësisht njëjtë. Këta janë duke i ftuar përveç partitë opozitare, PDK-n, e cila ka fitu rreth 20%, LDK-n, e cila ka fitu pak ma shumë se 12%, AK-n, e cila ka fitu pak ma pak apo ma shumë se 7%, dhe po i trajtojnë të gjithë njëjtë. Dhe po i trajtojnë edhe këto partitë minoritare që kanë përqindje shumë të vogël, po fatkeqësisht apo fatmirësisht janë pjesë e vendeve të rezervuara bazë kushtetutës thonë e cila kushtetut besoj që me Albin Kurtin duhet të ndohet të ardhmen që të ndryshohet sepse nuk është as normales, është as kushtetuse, po mrej nuk duhet tjetë kushtetuse në të ardhmen tani për tani është që dikush vetëm për shkak të përkatësisë nacionale që folë serbisht apo folë një gjuhë tjetër ta ketë rezervuar vendin e ti, pa marë parasysh që po saqërisht ata të listës sërbe janë armisisht të disponuar ndaj shtetit për i cilit vetë marrin rroga dhe kjo shtetit Kosovës. Ju është një zonin Osmanit president dhe javën tjetër. Dhe një javën tjetër e kitë garantume përveç nëse ndodhin matematika tjera që besoj zoti Kryoziu na tha që është afati prej 15 ditëve dhe mendoj që është simbolika sepse është shumë e rëndësishme spaku në aspektin se si u bën këta të gjithë tani që jomben të gjithë bashkë zgjedhjet në raport vetëm me një parti politike që është lëvizja vetëvendosje që të kemi kontinuitetin e qeverisë Kurti ne me qeverinë Kurti 2 dhe preferenca besoj e shumicës edhe imja është që tjetë me 25 mars. Kështu që para datës ose me datën 25 mars e keni qeverinë Kurti 2 dhe janë ditët në VM që duhet a kemi edhe presidentin dhe këtë radhë është shumë mirë që presidentin faktikisht jemi ditur para datës 14. Betejë me gjasë është për prezencë të deputetëve kur filloj procedura. Vjosa Asmani, për ndryshë edhe një sekund, zoti Ramush Haradinaj bëri një gjest shumë të mirë dje që faktikisht ai u tërhaq prej asaj që garoj në logon për presidentin edhe pse ishin zgjedhje parlamentare. Ndërsa, sa i përket një koment shkurt për zotin Hoxhaj, unë besoj që ato fontanat dëshirave ti prej 10 pikave që i paraciti, spaku 10 parime, spaku disa i ka huq krejt, sepse Albin Kurti nuk është ai cili fali 8250 hektar, malit zipë është dikush tjetër dhe me siguri që Albin Kurti do të tentoj në fuqinë e ti politike zbashku me presidentin zonjën Vjosa Asmani që kjo nëse është e mundshme të kthehet, po është e mundshme besoj që jo. A do të kemi president tash apo me vonat të përjetshme? Jemi te këto procedurat akoma, si një politikë jurist. Po. Albert, apo të replik? Po, nëse mundë. Po, po. Zgjatet edhe mandi... Albert, prof, do doja... Si cilë do të menimin e vetë, prizbën e vetë, s'ka për në...
Tom, nëse lejohet ju që Tom, fushata ka marrë fund, apo jemi ende në fushatë? Po jo, ende jemi në fushatë, sepse 14 nëse s'rinë në parlament, na shkojmë zgjedhje prapë, edhe ende jemi në fushatë, permanent, deri sa Vjosa Osmani zgjedhet presidente, jemi në fushatë. Jo, deri sa, po unë nuk besoj që vetëvendosja nalet në erë fushata. Jo, jo, vetëvendosja përshë që po t'i shërrit krejtë. Na e kemi kuptu edhe sa ka qenë edhe së prej momentit, nëse këtëzojnë ata më smeqenë në sonë, kryet fushata në Kosovë, fillan Qipni, fillan Macedoni, nuk kryet fushata me të vendosje. Ska përdu me thonë e ta, shumë që më lërni. Na e kemi kuptu, e kemi kuptu, po më duket prej Abdigji, ku ta nuk di prej kuj, edhe kur ka qenë një qeveri e formu me LDKVV, Fushat ka pas ende aty më rende, atë dilë ki bisnik bislime, matje. One e tjerë. Po, e qartë, dhe me thonë, a jënë kry zgjedhjet? Jënë kry, apo? Jënë kry dhe. Qashtë, dhe me thonë, vishë me pas qartë, se jeni të folë me diskurs të zgjedhjet. Jënë kry zgjedhjet, Albin Kurti ka fitu zgjedhjet, edhe pse nuk ka qenë asë në listë, asë, dhe me thonë, po thojmë, i ka fitu zgjedhjet. Madhështia e figurës ti politike, s'ka lidhje, madhështia, keni pa na madhështia edhe për para në këtë vend. I ka fitu edhe i kik bi 4-13 vota që kur historisi ke pas. Po pa e qartë, e qartë, po së mund është me thonë që i ka fitu kur s'ka marrë pjesë në zgjedhjet. Jo, i ka fitu se pa Albin Kurti një shko pak mandrëshme. I ka fitu zgjedhjet. Lëvizja vetëvendosje ka këtu zgjedhje. E kush është kryetari i lëvizjes vetëvendosje? Albin Kurti, edhe takimet që i kanë bajt me antarë tjerë partive politike, i ka majt kryetari i lëvizjes vetëvendosje edhe e para e listës të lëvizjes vetëvendosje. Jo ushtrusja e detyrës, sepse nuk ka gjas ushtrusja e detyrës me marë pjesë në takime, kur marohet... Vjo sa asmanin t'i smunësh mja hek epitetin edhe postin që e manë, si ushtruse e detyres së presidentës. Një prej posteve që e ka... Po smunësh ajo, po, liste katëror është ushtruse e detyres presidentës. Nuk jam marë, mirë, po ajo është personi vetëm në ato takime po? E cila është matë në zgjedhje. Prej levizjes vëtë vendosje. Në me thonë, ajo i ka marë 300.000 vota, po. Albin Kurti nuk ka marë pjesë në zgjedhje. Fatkeqësisht, fatmirësisht, si do që tjetë. E dyta, nuk është tjera e parë, nuk është tjera e parë, që një parti politike që i ka fitu zgjedhjet, i ka fitu të tjerat me u taku, të gjithë i kanë thirë të gjithë, herave tjera, lëvizja vetëvendosje nuk është përgjegjë asnjëherë në ato takime. Dhe me thonë, nuk mund këta më na shqit ne me qytetari, se ky vend është kriju ma herët, edhe kjo praktik demokratike është e vendosur ma herët. Dallimi është që parti tjera politike i përgjigjen sët, Levizjës vetëvendosje, dërsa Levizja vetëvendosje ma parë nuk i është përgjigjë partive tjera politikë. Kjo është dalimi i vetëm, nuk ka dalim tjetër. Ka edhe shumë gjana tjera që duhet me i qartësu. Vjosa, presidentën e shëni, apo... Janë vetëm 4 deputet të pakicave... Në historinë e Kosovës, se ki kërcu, se ki deri me tani, prej 99, deri me 14 shkurt, që dikush ka fitu numër të votave sa Levizja vetëvendosje. Ata tjetë e kanë posë në obligim i thirë, me kalkulime, me matematika, me ofrime të posteve, të ministrive, për mjoshi me formu qeveri. Albini se ka nevoj heqë për qeveri, se ka garantume. Loja është veç se presidentja, edhe loja është që shkanë, përse ta me qenë prezent. Katër deputet janë të pakica, jo së sërbesh janë konfirmë, jo gjithë. Se Vjosa Osmani ka numërin prej mbi 60 deputetve që e votojnë. 58-4-62, mirë po, Kurti nuk besojnë që donë me formu një qeveri me një shumit ka qëtë vogël. Dhe me thonë, 62 deputet, me pas qeverin, është qeveri jo stabile, apo jo. Dhe me thonë, këto biseda, nuk është të bisedu vetëm për postin e kryetarit të vendit, sepse media të thanë, 4 deputet jënë të konfirmon të pakicave. Kure ke pa Albin Kurtin herën e fundit? Në televizion, për në dani? Jo të gjallë. Në tonë, të evit duka zhime kje, shaman. Në televizion, për Albin Kurtin herën e fundit? Jo, më kështë të vetëm, kure ka pa, bisedat jënë me rëndësi. Gjallë, kure ka pa, njerë, unë e di shumë ma shumë. Po kure ke pa gjallë Albin Kurtin herën e fundit? Vetëm të ashti mu e kure kom pa Albin Kurtin herën e fundit gjallë. Po që ka lidhe? Jënë që është je informatave që i kemi, që jënë kredibili dhe që jënë saksisht që ashtu që të mone. Prof të dhe po. Falem derit. Po kërkaj kështu në formën ma të thjeshtë të mersiljes, mos ta degradojmë debatin, sepse në një farëforme... Po kërkoj që në një farëforme unë nuk o marrë këtu të bëjë debat personal, qoftë me Ridvanin, qoftë me ju, pra sa është e mundur dëshiroj të japë kontributin tim në analizë. Në më thonë, unë e këtë që e tregoj për opinionin, jo për Ridvanin, asë për Tomin, asë për profesorin. Për kanon jam të folë, unë po foli për staqë në shojë. Jo, du me mirë kuptue, i lutë. Por e kisha unë një pytje shumë të thjeshtë. Në qovë se Vjosa Osmani është për momentin ushtruse dëtyrës e presidentit,
në aspektin ligjor, konstitucional, a kishte qenë ma udhës të thirë së pari, pa marë parasysh që ka konkurue në një listë, të thirë Albin Kurtin, pa dyshim edhe partitë të tjera, se është ka ushtron pozitën e presidentit të vendit, si që kërkon eksperienca përvoja e deri tanishme, në mënyrë që kur të kishë fitue për shtypjen dhe rezultatit zgjedhor, i kishte dhonë qatë të drejt Albinit, e kishte dekretue për me formu qeverin, dhe ai, jo me vjosen, po vetëm, kishte me i thirë si i nominuar për kryeministër i vendit, faktikisht pa u ndërtue kuvendi, s'ka pas nevoj, ai kishte në një farë mënyre me bo ato përgaditit e duhura, komunikimin që formal, që ofti o formal me partit të tjera, dhe në qoftë të se nuk kishin dasht numra më shumë për qeveris, kishin pas nevoj me spekulu, si kur heta që po spekulon që aj në fakti ka thirë dhe për qeveri, ose ti që po thue veç për presidens, kishin pas nevoj me spekulu fare, e kishin kuptue, dhe institucion ka takë, mas më ndërgjënit. Prof, efekti kryesor është për presidentin. Tom, lem të përfundaj. Lutëm. Unë e ju të regova në qëfar pozicioni vi në debat, nuk pranoj debat tjetër. Qa me bona tash? Duke, jo, të përfundaj unë atër të folë, ki të drejtë edhe e respektoj mendimin ndryshe. Unë pjo pës juve, si konstitucionalista. Qekve ki njerën, për betë fëzim, ma kompetencione, për aspekte kushtetutës. Atër kërkoj që aj, kër ja kishë dhonë qatë me dekret, qatë autoritet, të ndërton aj qeverin, a i kishë bo këtë komunikimin që o formal, jo formal me partit tjera, si kishë dhonë shans spekulimeve mediatike, a spekulimeve të liderve tjerë, ata që këshin dosht me hynë në qeverimet e, nuk do të thotë përsi i ka siguruaj 60 vota, që nuk do të thotë që nuk kryon qeverimet e gjërë, që më stabile, sepse duke marë parasyshë dëtyrat, punët dhe sfida që presin qeverin e vendit, sigurisht një qeverime 60 vota është pa mjaftushme. Kështu që, a kishte me qenë kjo më mirë, e mandej, të qoj derin thonë, nuk jam jurist, por unë e po e thomë këte nga përvoja e viteve të kaluara, faktikisht aj atëher e kishte ba kabinetin, në fakte vjosa e kishë nominu, kishë kry punën e vetë, në momentin që thirët kuvendi, dhe ajo i ka dy alternativa, në aspektin logik, po thomë, ajo ka mundësi që nuk donë të jetë deputete, dhe në qofë se nuk dëshëron të jetë deputete, ajo e andë mbetet, deri sa zëllet kryetari i kuvendit, mbetet kushtruse. Në moment, unë e përta bëj pytje tash, a ka mundësi kjo alternativë, dhe më thonë ajo mos të hynë fare për deputete, dhe t'jap shansen kuvendit të zëllin kryesin dhe kryetarin. Në momentin që zëllet kryetari i kuvendit, ajo shkarkohet. Në atë moment, në fakt ajo hup të drejten për me qenë ushtruse dëtyrës. Oshtë edhe kjo alternativa juj që the, mirë po mu po më duket ma logike kjo form, që ndërtuhet qeveria, jepet arsua e se a i ka fitu zelet, a oshtë kjo logik që përket edhe ma onën juridike, unë ketë dojsham jo bërë për tje. Falimderit, profesor. Edhe pse nuk po ndodhë kështu, si e thatë ju? Pro, në gjë, do të thotë, ne kemi diskutu diso herë, në Kosovë marrën zgjedhjet parlamentare për parlament Kosovës. Nocioni kandidat për kryeminist është nocion politik. As në kushtetues, as në juridik. Është politik, përmjellon për parësi, një privilegjë, bartës listës. Të gjithë këta kanë qenë bartës listës, në kuptimin juridik ligjore dhe në kuptimin kushtetues. Parlamenti është truri i shtetit Kosovës, sepse Kosovë është republikë parlamentare. Pa u konstituu, parlamenti nuk leviz asgja. Parlamenti duhet më konstituu, njëra konstituimit është kushtetuse, e dim të gjithë, kush u jurist e kush su jurist, se dhe tëtë jemi politizuar në të qështje, edhe pasaj, masit kryohet parlamenti, konstituohet edhe qeveria. Qeveria është zemra e shtetit, dhe tëtë. Pasaj, është presidenti. Presidenti është një kraj shtetit. Kështu që doshta me spjegu në njërë, alegorike të që vikështu, në këtë formë. Pyte e shëtë, unë të jetë tërheqë e vjosa. Jo, prof, për atë arsye se i verifikohet mandate. Se mitëm pa ushtru së të tyres presidentës. Nga KCZ-a, i verifikohet mandate si deputet. I verifikohet mandate si deputet.
dhe thotë momentin kur zgjedhet kryetari i parlamentit e merr detyrën mungesë të presidentit të votuar. E kush e jap, kush e cakton mandatorin? A e cakton vjosa ekzistuese apo çaj kryetari i ri që bëhet? Ka mundësi mandatori. E po që thua është sfida. Ka mundësi, domethënë me mandatorin me caktu edhe tash. Vjosa, mune me deri në parlament. Kjo është sfida. Deri me nisë mandatimi. Sakton glau konjunkt. Po kjo është për mua sfida. Glau konjunkt deri ku ka se po mundi. Po mundi. Jan dy dileme ose ministri po mandatorin para formimit të kuvendit. Jo që ka mundsi, po ka obligim kushtetues. Për shembull Daut Haradinaj ma dhe e u largua tha po jam po në vend të Dautit e hyrë shëmse din dresha. Ja ndodhi kështu ishte. Ajo është një far duhet me konstitu parlamenti pastaj më mor detyrë shëmse din dresha. Po njëjta pak a shumë po të dhe prova. Ka mundësi, Vjosa, ka mundësi me mandatu Albinin. A ka mundësi? Po, ka mundësi. Po konstitu kuvendi. Pa konstitu, po mandatimi... E, okej, ato për kërkojnë që të din opinioni, se që ka mund të bërë. Nuk është në kuptimin e kornizës e konstituimit. Është vishë para përgaditje. Ai quhet mandatar, nuk quhet kryeminist. Okej. A kupton? Dhe kryeministri merr epitetin kushtetues në momentet kur zgjedhet. Po natyrisht. Por parlamenti është substanca e krijimit të shtetit. Më së pari duhet mu konstitu parlamenti, me konstitu parlament nën kuptojmë konstituohet ose votohet kryetari i parlamentit në momentin kur votohet kryetari, konstituohet parlamenti. Veç, pa, vajtë që po të tërpresh, në këtë variantin që shkën ka shkuin këta, kjo nuk po don me mandatue kërkem, sepse po don mi thirr mas pari kuvendin, si thirr kuvendi caktuohet, është tek kryetari, është tek duhet. A mundemi me të përgjigjemi? Kjo është problemi, më është më fal, to më thonë. Është më lishme, më kushtetuese është mu konstitu parlamenti. Mas pari. E po atëherë kjo jo sa nuk pas ka me mandatue Albini, po di vetë. Ta shpjegojmë më thjesht. Sepse tash kemi dy apo tre profesora, veçonë s'ka profesor këtu. A, ideja është kështu, se qashtu është e shkruve. Fillimisht, duhet zgjedhet kryetari i parlamentit. Edhe në këtë rast na e dim edhe emrin, përveç që është dilema që Glau Konjunca do tjetë kryetar i parlamentit, apo do tjetë eventualisht ministri i punëve të jashtme për shkak një kontinuitetit. Dhe e kemi situatën e dytë, që pastaj një pjesë e atyre deputetve që do tjenë faktikisht mandati i tyre do të merret të po pyetja është e thjeshtë. A ka me mandatu Albinin? Që ky X që po thu ti apo kjo? Që ta shpjegoj pse do një minutë. Pastaj e ki situatën tjetër. Që ata që e marrin mandatin si deputet kuvendit Kosovës, pastaj votohet qeveria, edhe prej aty të deputetëve që janë, prej 120-ve, një pjesë e tyre do të bëhen ministra. Pastaj vinë këta deputet të tjerë. Kto me dim këtë pumbre? Po ta se di këta që prashojë, që besoj që na e dim gjithë. Edhe pas kësaj vjen zgjedhja e presidentes, që kjo është renditja. Do të thotë e ki parlamentin, qeverin, presidentin. A do t'jem prezentar 10 vota në realitetin e tashëm politik? Po. Mënyra ma e letë, dhe me thënë se këtu është gjithë mënyra, pse pytja duhet bëhet, pse nuk është bëhet si që është bëhet për para. Po, fa, bëhet e pytjen. Po, ishë nuk fa, pse nuk është bëhet. Po, ishë nuk fa, tashme e detyres prezident me mandatu. Pse, sepse mandatin e ka, ka mujtë me mandatu, dhe me thënë, pse nuk ka ndohë, dhe me thënë, nëse Enver Hasani, ishë kryetari i gjykatës kushtetuese, e ka thonë që rendi kushtetuesi joni, edhe mi ju korrigju, kryetari i Republikës nuk është krahu, po është kreu. Kreu, a? Krahu e thasë. Gabim. Kreu. Dhe me thënë, kryetari i Republikës, në basë të kushtetutës sonë, kryetari i Republikës është Kreu. Nalt. Kreu është. Nuk është krahu. A krahu e thashë? Krahu e thashë, po. Zemra e thashë qeveria, organet të ndryshme. Po jo, truri e thashë për truri, parlamentin kuvendi, që është normal. Jo, kreu është kryetari i Republikës, sepse kryetari i Republikës është komandant. Asoni ka thënë, po du t'gjithë së fari kryetari, pas ta që të që të që të Skemi na president zedhë, nuk kemi vetë mushtru se detyres, për atar si ju është. Po vëqë me së qaru, dhe përthënë, kryetari i Republikës është komandant i forcave të armatosuna, e ushtran përgjegjësinë e udhëheqjes e politikës jashtme, domethënë kushtetuta është e qartë. Tjetër, veç me sqaru, veç me sqaru. Domethënë mënyra e vështirë kish me qen ai mënyrë që shë propozoi ose që shë propozoi, që shë dha mendimin Enver Hasani, që zgjidhet kryetari i Republikës, sepse via ashtu shkon prej nalt. Ktu si duket ka probleme apo jo, edhe tash ndoshta do të gjendet mënyra më e lehtë të zgjidhet fillimisht qeveria, po mendimi jam është që kjo qeveri do të jetë nëse nuk ka sukses me u zgjedh
Herën e parë Vjosa Osmani për kryetarin e Republikës, na do të mbesim me një qeveri në detyrë prap. Dhe kjo ka me qenë betejë, sepse vendi ka zona që do të shkojë prap në zgjedhje. Dhe më thon, qëllimi në këtë rast është me pas një qeveri tjetër në detyrë dhe jo këtë qeveri që kemi në detyrë. Dhe jo nështë ta me zgjedh një qeveri që ka me pas mandat. Shumë, i ka fitu, pas të të... Po i ka fitu, por nuk ka fitu. Logika? Jo, jo, absolutisht. Logika është realje në kuvendin e Kosovës, në kompozicionin e vota në kuvendin e Kosovës, nuk dihet ende qëndrimi i LDK-s, takimi vjen të premten, PDK me AK-n, janë të pozicionume në një farforme... Që është e prezenca, Albert? A do të kemi prezencë të të njështë votam në kuvend, kur filloj procedura e zgjedhës së është ka e spjegon shumë logikisht edhe ashtu është. Momentin që zgjidhet qeveria, kurti D, pastaj është tentativa e parë që duhet jetë 80 deputet për zgjedhjen e presidentes Vjosa Osmani. Sakt. Nëse në njërë hipotetike kjo dështën, atëherë na shkojmë zgjedhje dhe ushtruesit detyrës e ke të kryeministrit, të kemi Albin Kurtin dhe kemi qeveri në detyrë, sepse shkojmë zgjedhje. Edhe partit politike, këto që i kanë humbë dhe mirë që i kanë humbë zgjedhjet, a guxojnë mës me nejt aty në kuptimin politik, për të thëmë jo tjetër, a guxojnë mës me qenë që me formu kuorumin për votimin e presidentit nga faktit të elektoratit tyne, jo për najfakt tjetër. Elektoratit tyne, po kërkën ata mës me nejt. Ata e vlerësojnë. Elektoratit për dëkës, po thët, mës ja bëni kuorumin. Qarpë, ata e vlerësojnë vetë, sepse i kanë shefat e tyne politik, arrin apo nuk rrin. Do shta rezultati i zgjedhjeve i ka shoku, i ka traumatizuar. Thjesht do kjo punë, me këto matematika të vjedhjes vullnetit qytetarve të Republikës Kosovës, që e vëdhen në zgjedhjet tetorit vitit 2019, jo për fiksi vjedhje. Vëdhen mandatet. Po jo, tjetër sa më thonë. Vjedhja e ardhmërisë, vjedhja asaj që votu në tetor vitit 2019, ju kushtoj të gjitha partive politike, sepse këto thuja se u përgjysmun, edhe lëvizja vetëvendosje që i qëndroj asaj që premtaj në zgjedhjet e tetorit vitit 2019. Këto ma dhëtë që do të rritë rezultati i zgjedhjet ka me diktu prezentit e të rritë. Vjetin të arimit e sajna është aty ku është. Fitoj mbi 50 vota dhe Vjosa Osmani do tjetë definitivisht presidente e Kosovës, sepse shkum zgjedhje me te. 40 shkurti është bajt për Albin Kurtin, kryeministër, Vjosa Osmani kryetaret shtetit. Kjo është alfa edhe omega edhe është pik. Pik, maraj dhu. Shikur që të kom thonë për ambasadën në Jeruzalem. Ashtë ndodhi që është. Pra ta unë e veta, zotit jeta, sahen... Ka ndodhi sepse dekretin e ka nënshkru, ju e keni ditë që dekreti është nënshkru prej kryetarit Thaçi edhe nuk mundet me leviza e punë. Me thënë, dekreti ka qenë nënshkru. Ate, dhe të të duhet me të bërthoma e aktualitetit politik. Shqyqam, moderatori i ka fajt. Ndërtimi i perceptimeve tona ka rëshi situatës edhe na obligon në një farforme kemi përgjithsi edhe sociale edhe kemi përgjithsi intelektuale të ndërtojmë perceptim funksional të shojmë anën e fort, anën funksionale, anën e mirë të medaljes, anën e keqe dhe në një farë mënyre jemi prirë edhe të mendaj, edhe të besaj se formimi i institucioneve dhe ndërtimi në përgjithësi institucioneve në Kosovë duke marë parasysh rezultatin zgjedhor 50% të vetëvendosjes. Shto e edhe pak mundësish, si jo, ma shumë se 50. Fu, qa me duho provëqin, shto e edhe një thrusë, pak ma shumë. Jemi bindur që nuk e kemi atë komoditet. Ato e kanë të reguë edhe në një farë mënyre edhe votimi qytetarve, edhe këto zgjedhje të fundit, jo vetëm në nivel institucional, por zgjedhje që po ndodhin ndryshimet edhe në përpartit politike, që qytetarët të Kosovës, po dyshim edhe analistat, edhe na jemi pjesë e lojës, na jemi të predisponushëm të kuptojmë se nuk e kema atë komoditet dhe jemi bindu se na do të kryojmë institucionet me të parën tani. Tash, si do të gjenë rrugën apo procedurat qoftë formale, qoftë informale, që fare jënë ka i përdorin, për më orë deri të ato institucione është qështje imediate që në një farë forme na jopë edhe neve impute pozitive.
Unë jam i bindur. A është këtë realitet, prof? Unë jam i bindur tash. Duke marrë parasysh. Do të qëndrojë në sol. Unë jam i bindur. Në ditën që do të fillojë procedura e zgjedhjes së presidentit. Për ata thash perceptimet mia janë pozitive. Unë jam i bindur se që ata deputet që kanë marrë votën për ato ulse në parlamentin e Kosovës kanë obligim jo vetëm kushtetues në kuptimin institucional ligjor se nuk i pengon kur far sankcioni mos me qenë, por kanë obligim moral qytetar, se i ka votuar dikush me qenë aty, jo me dal jashtë. Me qëndru aty, dhe vendimarrjen mos të bëjnë abstenim ose pjesëmarrje, por vendimarrjen të bëjnë të begat, në kuptimin, dëshirojnë të votojnë pro ose kundër, dhe për ata jënë votu ata, dhe une jam i bindur në se deputetet që kanë fitu për parlamentin e Kosovës kanë me marë pjesë, përveç individualisht numrat e caktuar që nuk do të thotë të janë të gjithë uniformë. Debat, është shumë e qartë, profesori pespjegon edhe të gjithë pedim. Ju besoni në reflektim? Unë jam besoj në reflektim dhe besoj në vullnetin e qytetarëve, që ai votë në atë është në një parforme interpretuar në votën e lirë, që përfaqësuesit e atyre qytetarëve kanë me marrë obligim, kanë përgjegjësi edhe sociale, edhe përgjegjësi individuale të veten, edhe përgjegjësi kombëtare, që në një parforme të ndëgjojnë edhe sugjerimet e miqve tanë, më të fuqishëm që sot e thanë, ose po e thonë për çdo ditë, që nuk e keni atë komoditet se ju pret një punë shumë e rëndë. Andaj duhet sa më shpejt të ndërtohen institucionet. Duhet të pranojmë realitetin, të japim shansin këtyre që kanë fitue. Une, më së paku, ndoshta kisha pas dëshirë të realizohet kjo infrastrukturë që është bë, që ka dalë ky rezultat, por duhet të pranojmë demokracia elementare, njëja komponentës elementare është vota e lirë. Po s'ka alternativë tjetër, prof. Edhe na duhet të pranojmë votën e lirë, që japim shansën opozitorët të bëjnë opozitarizmin, jo duke kërkue primesa, benefite, si kur ka ndodhë në periudat e kaluar për punësime, për varianta, por vërtet të bëjnë opozitarizmin duke më vështet në argumente, jëmi të bindun, adresën e kanë të qartë, që tash nuk ka nevoj me dalë... A akcepton votusi për dhe kësë i dhe kësë prof? Nuk ka nevoj me dalë kryeministë... Tesën e kurë për një vot blanko për prezidentin. Për një vot blanko për prezidentin. A akcepton votusi i për dhe kësë i dhe kësë? Shiko, vetë fakti i fitores në kushte normale në demokracitë e zhvilluara, kur një parti ose një koalicion fiton bi 50% të votës, i japin shansen. Në mënyrë demokratike ja japin shansen, por nuk i garantojnë se do të qëndronë. Do më thonë, na shansen duhet i ja japim, por nuk i japim garantë se do të ketë qeverisje 4 vjeqarë ose mandat të vejtë. Ajo është presidenti, prof. Qështja të presidenti, jo për qeveria. Po pjesë është e lojës edhe ajo. Nuk besoj që ka krizë për qështë e qeverisë. Jo, nuk besoj asumë. Absolut, qështja të presidenti, a do shkoj konfiguracioni dhe formati Kurti Osmani në depozitat kërësora për jo. Po i kanë fitur zgjedhjet në Kosovë kur shin italian. Presidenti sipas jurisdikcionit kosovar nuk është njëri që nuk ka bash pak autorizime, do më thonë është bukur i fuqishëm. Bile sa kom lexue në nivel regional, ndoshta kompetencat e presidentit të Kosovës faktikisht janë me përmbajtje më të lartë se sa kompetencat e presidentëve tjerë. Andaj, shikoni, në qovë se dojmë i jap shansen në Albinit, ose vetë vendosës që ka fitu 50%, ajo shansë është e mangët në qofë se nuk ja japim shansën të ketë edhe në një parforme, një president i cili nuk është, shiko, sa do që ka konkurue në një listë, mos me ndoni që vjosa nuk e bën diferencen aty. Shikoni, se na po e menduem, si kur me pasien lista ose vetë vendosja anë blok dhe të vendose dhe me i fitu 50%, unë kisha me qenë a i pari që kisha me kërku një president
të një partije tjetër konsensual. Mirë po, me qenë se lista Vjosa... Jo thoni Vjosa e bëndalimin. E bëndalimin. Unë mendoj që e bëndalimin duke marë parasysh, duke marë parasysh paracitjet e saj eksperiencën politike. Po, faleminderit. E bëndalimin Vjosa? Jo, unë do të shumë e thjesht. Ta duhet me qëndrim sallën në politikë. Po, politikisht diskutojmë. Vjosa zgjidhet. Ta kalojmë komisat pak. Problemi, ta quaj problem, kushtetuesi presidentit është gjithmonë. Arsyeja është se një president duhet të ketë 2/3 ose duhet të jenë prezant 2/3 e deputetëve, sepse presidenti ka pushtet neutral dhe presidenti është e përfaqëson unitetin e popullit. Për këtë arsye duhet me ne në parlament 2/3. Ne kur e kemi hartu kushtetuesin, një prej anëtarëve të hartuar kushtetuesin. A presidentin 2/3. E kemi dhënë presidentit 5 vjet mandat që mos më pas vakum. Kur shpërndohet parlamenti, qeveri, vishë një, kur shpërndohet parlamenti, vishë ta, po vishë e qeqë ta, teknika, shpërndohet parlamenti, pasaj qeveria është trusë dhe tyre, me qenë një institucion respektabili qëli funksionon, kjo është presidenti, po të ne ndodhin gjarët e papritura. Kjo ngjarje tash është e papritur. Çfarë ndodhin? Auton, te ne ndodhen se jemi tranzicion. Unë. Vjosa e përfaqëson. Jo, më bind që Vjosa nuk është uniforme me vendosur. Që është një president që mund me e bën diferencën. E bën diferencën. Unë mendoj se Vjosa me këtë diferencën që ka, qoftë në orientimin politik, qoftë ideologjik, vetë vendosja e duhet të tjerë me jo. Lutem, s'po të ndërhyj. Mos më ke shkuptar. Lutem. Nuk mjafton me bë diferencën biçon në parti politike. Të bëhem korrekt. Tentimi për çfarë? Po dhe më folë, folë. Po du me folë, se më keni tu... A ma të lutëm, lem të përfundoj... Nuk mi afton me bo diferencën me një parti politike. Në rëndë i tomë së në së të lejë. Jo, po bashkë bisedim. Lutëm, së tomë bashkë bisedim. Po përshë në bashkë bisedim. Ej, lutëm, esenca është këtu. Politikisht, po e thomë, juridikisht ajo ishte në një listë për bashkët, që nga prizmi i jashtëm duket se është pjesë e ati grupacioni, por sa e njohim na nga eksperienca politike e Vjosën dhe nga përjardhja politike nga një parti tjetër, që e keni përjashtu, dhe eksperienca e soj në një farfone në mardhonjet ndërkombëtare, mu m'jep mjaftë bindje të fortë sa ajo ka mundësi të lunë rolin e një presidenti gjithë përfshirë. Faleminderit prof se në Vjosa dhe ndaj që shopi mësonu konsumir minutazhit masumët. Për 5 vjetë ashme, mësonu të tonë me përdur termin presidente. Adin, ju presidente, se s'kedi me pas. Definitivisht, e para nuk mjaftë. Për ka ditë të tonë, mësonu. Ju, mësonu të gjithë, po ato shumë shkurt. 80 deputet kanë me qëndru atë. Edhe ata 80 deputet në të votojnë desh për, desh kunder, desh abstenojnë. Vjosën e ki presidente, përshkak se me lëvizjen vetëvendosje, Vjosa është e inkorporu me aty, ka garu me ta, është numri për zgjedhjen e presidentes javën e ardhshme. Pa marë parasysh, na gjithë pëthojmë për afërsisht një, a mujnë e pëthoni elektorati i partive që i kanë humbë zgjedhjes, PDK, LDK, edhe AK, tjera të mos pi përmenëm heqë, ata e kanë pa me gabimet e tyne të vjedhjes vullnetit qytetarëve të Kosovës, zgjedhjet 2019-s që katastrofalisht kanë kalu. Do të thotë, lëvizja vetëvendosje ka mujt gjithë për një herë. Te kishin pas edhe presidentin që fatkeqësisht nuk është këtu, edhe ata e kishin mujt, për shkak të animeve tij politike. Kështu që këto çështje janë të kryme. Ndërsa ajo, nëse po mendon zoti Ramosaj, sepse keni shumë profesora, këtu, pra ta dhe përdu me dalu që ty për drejtona, që me tentu, që me dhonë mesajë që Vjosa ndoshta nuk do të përkra këtë politikë me cilën ka qenë me lëvizjet vetëvendosje deri me 14 shkurë, edhe tani, po tash në gjithë jemi diferent, edhe jemi të ndryshë, po jemi bashkë. Edhe ata janë bashkë. Momentin që në tarmen mundet mu registru edhe sigurisht që mund me ndodhë, si partije veçanë politike, ato e në qështje të tjera, por ku registruat lista guza, veç Vjosën do të keni presidente. Pytja është një dilem, një hipotez. A mund të minoj qeverin Kurti, një aliancëri Osmani, Osmani, Osmani Abdigjiku. E para, nuk mi aftën me bo diferencën me një parti politike, me thoni përmbush kushtet për me qenë kryetar, sepse kryetarja apo kryetarja duhet të, si me thonë, të paraqes një unitet popullit, shprejmisht, apo jo. Dhe me thonë, Vjosa Osmani është skaj shumërisht, si me thonë, një pozicionu me keq me shumë parti tjera politike,
tu përfshi LDK, PDK, AK, dhe më dhe në tri partit tjera parlamentare, nuk mendojnë që ajo I përfaqëson interesat e tyre, para. Dhe më dhe në, na po e harrojmë, si me thonë, atë idejnë të lartësume, aqë lartë të lëvizjës vetëndosje dhe të tjerve, që neve na duhet një kryetar apo kryetare jashtë partijake që përfaqëson një unitet popullit, sepse në këtë rast, dhe më thonë, kemi një interes të drejt për drejt me pas një kryetare të partisë së njëjtë. Nuk duhemi me harru, një parti e vetme është të tentu me I pas tri pozitat kyqe në shtetin e Kosovës. Edhe sot u mshef heq ke partia. Do të thonë, edhe nuk po mshefët fare. Jo, absolutisht jo. Do të thonë, kjo I bën koncentrim I pushtetit absolut në një parti politike, s'po them në një person, se e thojnë edhe në një person, po një person do të thonë, një kryetar I një partie politike, ka me mbajt kryetarin e kuvendit, kryetarin e qeverisë, kryetarin e republikës. Kuptoni? Do të thonë, betejë në këtë rast nuk është vetëm me I themelu çfarë do lloj institucione, po çfarë institucione po themelohen, edhe mënyra se si themelohen ato e tregon edhe cilësinë e tyre. A krijon në një bisedë në përmes të rrugës me thon presidentin. Atëre definitivisht me kriju konsensus edhe me parti të tjera politike, apo qytetarët kanë bajtë kanë votu kështu. Edhe që janë 14.000 vota për lëvizjen e vendosjes. Qytetarët kanë votu, po krijohet që me marr tash në një president apo presidentet një partie tjetër, e cila s'ka fitu as, do thot as për afërt votat e lëvizjes së vetëvendosjes. Kan me bë. Hajta na një emër kan me bë. Problemi është përveç se edhe me. Jo, problemi është ky. Në sistemin ton zgjedhor, na nuk zgjedhim kryetar drejt për drejt, Na zgjedhin vetëm kuvend drejt. S'ka me s'ka me votë panel do të thonë. Vendi e zgjedh kryetarin, jo na. Apo kë do tjetër, nëse kuvendi e voton për kryetar I përmbush kushtet pas një problem. Duhesh vetëm të më qeni dënuar për vepër penale, edhe këto të tjera. Po, ta deputet. Hajde, mushë pak. Çështja presidentit është për dhomën. Mund me qeni kandidat tjetër, definitivisht. Po unë sa për kuptoj temën e këtij debati është për tani, për javën e ardhshme. Sepse në të ardhmen mund të më qeni krejtësisht dikush tjetër I propozuar për kryetar apo kryetare të Kosovës edhe mund të zgjidhet nga deputet e kuvendit të Kosovës. Por tani për tani, intensa edhe veç vota e qytetarëve të Kosovës. A mendoni se I druhet kurti një aleancë Vjosa Abdixhiku? Toma, a mendoni se I druhet kurti një aleancë Vjosa Abdixhiku të nesër? Jo, më definitivisht s'ka çamu druhet sepse na mendojmë që Abdixhiku do të bëjë ndryshime në LDK, por LDK-ja nuk është parti armisore, më parti shqiptare me përvojë 30 vjeçare. Këta veç një dy trisane do të mundru. Dy trisane do të mundru. Fatkeqësisht se kemi gjallë presidentin Ibrahim Rugova. Edhe Ibrahim Rugova I takon krejtve, jo vetëm LDK-s, ndërsa thirrja si Ibrahim Rugova, presidenti historik I Kosovës, normal që gjithë e dim, që ka qenë presidenti I parë I LDK-s, aja është krejtë normale. Mirë po Abdixhiku edhe Vjosa Osmani, mund të ketë bashkëpunim. A mund të aminoj, Zoti Kurti, vetë procedurën e zgjedhjes së zonës Osmani duke e jo, një këta fërzime? Jo, definitivisht jo. Me, jo, definitivisht jo. Si që ta, hipotezosh, hipotezet diskutuar. Ato e në spekulime që besoj që ti s'kështë pas qef, asone, asa ta që në shojnë, po ashtë e mundshme. Që shë komentojnë thënjën e ambasadorit Gjerman, që është një prejnë bëshpë. Është e mundshme gjithçka. Jo, jo, objektivisht. Ata rektora mund murzu pas është Abdixhiku dhe Osmani kanë pasur tradicionalisht afërsi politike, po thoma derisa e përjashtuan krejtësisht prej partisë prej LDK-s Vjosa Osmani. Atë debatuem. Edhe Abdixhiku në sa e diu se ka folur. Lutem. Unë do të çoj presidentin. Kështu, do të thotë Toma tha me debatuar shumë mirë. Edi, me debatuar shumë mirë, është demokraci, po Toma din se është avokat I shquar. Dhe din se edhe drejtësia është relative, jo vetëm politika. Jo vetëm politika që është relative dhe ka opsione, se ju duket profesor keni qenë ministër atëherë në kohën e Rugovës, as di, diçka keni pas një detyrë. Edhe Rugova, edhe presidenti Rugova nuk u zgjedh me të parën, po u zgjedh me të tretën. Kjo është relative, arsye është se partitë politike të ne kemi pak hakmarrje, e kemi në gjenin tonë. Se jena shqiptarë, përsa dhe? Nuk e vajë është konsideru bilet atë kohë që ka mundësi, unë e pajtona me Albertin, dhe me thonë që ka mundësi këto gjëra me... Mos me shku ashtu si duhet. Regull kështë e me qenë me shku si duhet. Morë vesh. Për ndryshe, e kam detyrë kushtetuse, deputet, detyrë kushtetuse... Prof, po dhe gjëllë. Dhe me thonë, detyrë kushtetuse e kam deputet me qëndru në parlament.
se ata sanksione po çështje etike bre. Domethënë po bëhet tani falloj të tyre. Por mua duhet me votuar me zgjidhje presidentin. Çfarë deputetë janë ata që shkojnë? Domethënë, por nuk janë detyruar që shpreh. A ka president B lista Vjosa Kurti, nëse jo Vjosa. A pritet listë opsion B, nëse jo Vjosa Osmania. Jo, nëse nuk është Vjosa Osmani, qëndrimet unë, si para qësë qëndrimet televizjes vetëvendosje, po janë të mija që shpesh përputhen me televizjes vetëvendosje, nëse Vjosa Osmani nuk zidhet presidente, shkojmë zgjedhje. Definitivisht, kjo është formula. Ka një kandidat tjetër bejnë. Funksion të konsenzusit në funksion të... Po gjonat mujnë me ndryshu, tash po thëm qështot të Elvana Gjata, po gjonat mujnë me ndryshu. Mirë, po tash për tash është kjo opcion, Vjosa Osmani dhe nuk ka tjetër. Në dhëtë, këte keni me pasë për presidentë, tash për tash. Pytja ishë legjitime. A e pranën një kritikë të letë. Nuk ta lejon në fakt analizën me bëha shumë objektive nëse bëha shumë militantë. Po. E kështu që kjo është sugjerimi jemi. Shizë, po në s'kom parti hisë lëvizjes me të ndose. Nëse dënë me kënë analistë, o prof, unë s'kom parti, di prejtë partia. Në një farforme, duesh të hekish dorë, a të mbaj për veti, se ajo të ke fundit është të drejtë një jodja, por mësi shpërfaq në kuptimin e asoj spektatorit ose në kuptimin e ati që banë, do më thonë tifozlak, se s'ka kuptim... Se shiko, të gjithë kem na një farë preference politike këtu, pa dyshim, po nuk do të thotë të shfaqim, sepse në një farë forme këtu nga kanë thirë, jo si përfaqësus të partijinë. Kesh është me shfaqë preferencët politike... Jo, këtu në kej thirë si përfaqësus e një partijinë. Hajtë për ta bëjnë një pytje, ty mësja bëne profesorit një pytje. A jeti që Albin Kurti me qenë kryeministër dhe Vjosa Osmani presidente, jove në arshme? Shiko, e kisha unë e qëllimin... Se po folë rritvatit në provë. E fa me herë? Po se një ivane vre? Shiko, ky aqë shumë është politizu, sa që nuk edhe e ndinë vezë vetë vetër. Po shumë, nuk e ndinë. E absolutë. Unë po të doshta me bu analizën politike, ju nuk kom lejëm. Shiko, a e dini pëse nuk i konvenon alternativa që po e thuni ju. Ajo alternativa që po thuni që nuk i konvenon doshta Albinit të bëhet Vjosa, dhe varianti që a është Vjosa pjesë e një partia apo një koalicioni, këtu mund të debatojmë gjithë natën, nëse doni. Unë e sa e di, Vjosa me listën e vetë ka bo një koalicion para zëllorë. Nuk ka hyë në vetë vendosje si arma. Jo, gabim e kim. E di, ajo është koalicion në një parforme, lista e soj, lista e soj është shkrinja aty, por në kuptimin politik, nuk për thomi formal. Qëpar kuptimin politik, ajo është shkrinja në vizjen vetë vendosje, ka garim në vizjen vetë vendosje. Ka marë vota si... Po kërësja që lënë du të me të thonë njëri. Më falë, po ti pëse po më dërënë bërë. Shiko, faktikisht une... Prof, jetë vullë ma zhundi po ndojnë. Une me ndojnë politikisht. Shiko, une nuk jam interesu mu gjujtë me fjallë, po duhe me që, just po mdeni me që mendimin dhe info. Nëse më këthirë me bu analizu, une po bojë. Pa tjetër jetë u bërë. E të lutëm, shiko, analiza ime politike me japë shumë me kuptue, duku njësër nga disa premisa. Nëse eventualisht Vjosa nuk bëhet presidente, ajo në një farë mënyre lista e saj me te mundet me qenë jo rrezik, por kërcënim për vetë vendosjen dhe kërcënim për marrëvajtjen e një qeverie me 60 njerëz. Me 61. Kjo është, shiko, falë të kom në fund. Dhe në anën tjetër tash, në aspektin e partisë lidhjes demokratike të Kosovës, faktikisht, ndoshta, më shumë i konvenon Vjosa presidente me pa mundësi të riorganizimit të një strukture politike në formë të partijës, që tash nuk është ende e konsoliduar, se sa Vjosa jashtë presidencës në parlament ku mund të bën ndikimin e vetë dhe leadershipi i saj nuk është ashtë pa vlerë që mundet me rrezikue
edhe ekzistimin e një pjesë të madhe të ithtarëve të lidhjes demokratike. Andaj duke u nisur nga ky konstelacion I forcave, unë mendoj se lidhja demokratike ka më shkuën sall, ka më qenë prezent, nuk do të thotë që ka më votuar, por ka më ndihmuar për prezencën. Nëse rrinë do të jetë votuar fal, për Albert Pjetër. Nëse vendosni do kjo të qëndrojë në sall, nuk e di mend këtë qëndrim, besoj se pranë do ta mësojmë. 58 ulse ose vendën ku vendi ka vetë vendosja, 10 janë të pakicave jo sirve, 15... Nuk janë krejt garantume, veç. 15 janë të LDK-s, 15 ulse, që bëjnë 83. Po, që bëjnë 83. Po, veç këto 10 të pakicave nuk janë garantume. Qështje, qështje numrave, qështje matematikës, është e këtë rrëve. Duke njëzun këto premisa, unë e pasha një të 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 pa PDK-n dhe pa AK-n. Duke u nisur këto premisa politike. Palisën serbe, po. Shiko, unë duke u nisur këto premisa politike të konstelacionit të forcave midis LDK-s, vetëvendosjes dhe listës së Vjosës, unë e thash që mund të ndodhë dhe është më afër mendjes të ndodhë kjo. Të dhe të tre, ju e thatë... Këtë vazhdojnë në birtja, aman se... Tom, dhe shpak, aman. Dhe që ju e thatë, sepse LDK-ja ka interes për me ndodhë kjo. Dhe me thonë, interes me skin me që qashtu. Dhe me thonë, interes që me largu Vjosën prej tregimit. Procesit politik. Tash, e kom dëgju këtë analizë dhe diku tjetër, vish me reflektu për këtë një pikë, nëse banë. Lutëm. E para, LDK-ja ka thonë që e ka sakrifiku vetën, kure ka shkput koalicionin me vetë vendosin për shkak të interesave të vendit. Jo për shkak të interesit të partiz vetë. Të nga qytetarët ja u ka zumë venin. Po e qartë, edhe unë, s'po du me thonë, i besoj, po është qëndrim që duhet të trajtohet. Sepse presioni ka qenë për shtetet të bashkuarit Amerikës, të me thonë, ka pas procese komplekse, në esens, qeveria amerikane, si duke t'i ka thonë, hekma këtë njeri se duna me bërë një shka. Ta shvish, shvish një sekund. Të me thonë, LDK-ja ka ditë me bërë... Ti po vërë për LDK-en me leadership vjetër, më falë. Po më pengar. Kështu tash, do me thonë... Po dhe replikoni për bërë, jo, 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 unë e replikën e kom konceptuale, jo personale. Po tash nuk se replikon program të bujnë, kur replikojmë në apë idhënojsh. Vishë të përfundoj, ma ndje bisë dojnë. E qartë, vishë të përfundoj, do me thonë, LDK-ja edhe nuk është tjera e parë që ka lujtë në këtë letër, do me thonë që ka thonë që për interesa madhur e sakrifikan edhe vetën. Do me thonë, e kemi ndigju edhe ma hejot. Po e thonë që LDK-ja, ma në fund të ko ka bojë menqme dhe po menon për veti dhe jo për vendin. Ta është kështu, unë mendoj që është interes I vendit që të mos ketë koncentrim të pushtetit në një parti politike, apo një në një listë zgjedhore, nëse do një me qujtë ashtu, apo një në njëri. LDK-ja, PDK-ja, AK-ja, sot e kanë atrol, me pengu koncentrimin e pushtetit I cili nuk o delegu prej votës e qytetarëve, se përgjë qytetarët ja ka njëja 50%, nuk ja ka njëja 70%, apo, në një parti politike me metoda demokratike. A është ajo mos qëndrimi në sal, a është nuk e di qka, dhe me thonë, këtë rolle ka opozita sërë. Jo, e një kundër që... Kundër koncentrimit të pushtetit, sepse vendosë pushtetja autoritarë. LDK-ja, shkort, LDK-ja, edhe, si në rastin e kryetarit Trugova, me një grenelin, si në rastin e kryetarit Trugova, kur nuk është kriju... Tom, s'ka lidhje kjo për prosërb, sene nuk është tem debati. Jo, marë që s'ka lidhje një prosërb, grenelin e partë në Kosovë dhe me hejtë qeverin kurte, qeverin matë një që keni pas. A pesan vërtej që ka që shumë grenelin e partë. Po jo, s'ka qenë grenelin e prosërb, a jo është në sërë prosërb. Nuk ka qenë, ka qenë, është dhe të tjetë. Tom, si në rastet tjera, sepse kurti thëtë që është negociatori mire, si në rastet tjera, dhe me thonë, tu e pas parasysh këtë rethonë, sikur vetëvendosja të ishte parti politike që thëtë na jemi demokrat, ata vetë pozitën e kryetarit të Republikës nuk e këshin marë për vete, këtë rast. Dhe me thonë, ja këshin ofru opozitës, sepse opozita është krecisht e pafuqish me manërë. Jo, jo, Tom, dhe me thonë, qëre, po na akuzojnë që jemi autoritar, po dojnë na me marë krejt pushtetin, nuk dojmë na krejt pushtetin, na e kemë qeverin, qeveria është ekzekutivi, e kemi kuvendin, nuk kemi nevoj edhe për këtë pozitë.
Apo jo? Me qenë parti, sepse edhe nuk I takon, se nuk I ka marë. Nuk I ka 70%, nuk I ka 80%. Nëse në këtë rast nuk I ka, e dën me pas. Toma ka referent zgjedhjen, procesin zgjedhor, se parti tjera mund t'i druhen mos pjesëmarrjes. Një minutë, një minutë. Do të thonë, në këtë rast nuk e ka të lehtë me bo këtë punë, sepse synimi ka qenë, ata kur kanë dalë konferencë për shtyp, kanë thonë, vetë kena me zgjedhë. Atë kujtohet, në hollin e kuvendit, kanë thosë, na vynë kërkush, Bilal Bini ka thonë, s'ka më parti politike, kësisane, s'ka me kërë me folju ne, s'ka kusht tjetër botë, si ti që po e thu. Jo, s'ka folj me kërkan për shkat që më s'ka kërë me folj, kjo u kry, u kry kjo pun, krej kjo mune. Tash, e qartë, tash. Me pa folj me tata, këshin menu që jetë gjaj shqecial bini. Po, jo, jo, a e ka projektu një të ardhme, ku nuk do të ketë opozit, nuk do të ketë parti politike. Nëse e ndisë, a mu I tash me të Jo, është I rezikshëm. Kur po mjes, apo I me të përgjegjë? Veç të kry një sekund, tash, kur nuk I ka ato rrethana që janë kryu me zgjedhje, se me zgjedhje janë kryu rrethanat shumë të favorshme për lëvizjeve dhe vendosje, mundet me kryu qeveri komode, po jo veç me këto pakica, mund me bo koalicion me dikën, edhe e ka qeverin si duhet, po në anën tjetër nuk I ka votat për me legjitimu që e ka kryetarin. Aja edhe mund me bo me një 6-3, 6-2. Apo në raundin e tretë, apo kupton? Po, po në 58, 10-83 bojnë. Do duhet me negociu. A ka qenë Vjosa Asmani? 83 vende bojnë në kuvend, nëse I marrin. A ka qenë Vjosa Asmani? Do duhet me negociu. Në listën e vetë, lista guxa. Po, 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 Po duhet të përgjigjesh. Prapë është në listën Guxa. Nuk I takon. Nuk pe merr lëvizja vetë vendosje. Jo ti e sheh. Nuk I takon. Që Vjosa Asmani bëhet presidente javën e ardhshme. Lista Guxa edhe ashtu do të regjistrohet në KCZ si parti e veçantë apo çfarë çfarë do të ketë shumë rëndësi. Nuk ka shumë rëndësi lista Vjosa. Kjo I bjen. Ta kur ka ngaru bash, ka ngaru te qytetarët e Republikës Kosovës me këto dy premtime. Nuk e kanë zgjedhë kryetarët. Nëse qytetarët votojnë Në numrin e caktuar, Albin Kurti do të jetë kryeminist dhe Vjosa Asmani presidenti. Edhe këto matematika nuk prishin. Alberti është si koncentrim pushtetit në një listë zgjedhore. Po është vërtet. Po është ka kry punën e vetë. Po qytetarët pra pas kanë fajin. Qytetarët kanë votuar për kuvend. Unë s'kam çfarë pa përmend frymën kushtetuese. Fryma kushtetuese është që partitë politike në parlament duhet me gjetë konsenzus, duhet të marrë vesh për krijimin e institucionit se kanë obligim kushtetues dhe ligjor. Një. E dyta, ne e kemë si ata vizim këtë hakmarin. Edhe ka mundësi variacionet të ndryshme. Dhe më thonë, ka mundësi mos mi adhon votën. Ka mundësi mi adhon votën, ka mundësi me nejtë, ka mundësi me abstenum. Gjitha këto jenë mundësi. Si ka qene kompojnë një kandidat të tjetër me Zotin Kurtin Stubull të vitis në hatë... Idrizi, ishë kryetari i këshilë gjyqësor. Edhe, që ka keqe dhe? Kandidat aji? Jo, më definitivisht. Jo, më ma shumë mund veqin, unë e kandidat aji. Da me thonë, ne parim, mendoj që... Dikush e ka përkrau numëri vogër. Mendoj që ne parim, Vjosa duhet me qenë, si shpo flite, duhet me qenë presidente, ne parim. Po që ka mundet me ndohë... Se s'pa ku kandidate për prezident. Po si kandidate, më falin, si kandidate për prezident, se së dhe pasë një korrigjus të mirë. Dhe me thonë, si kandidate për parlament, shtu që, A mundet më bëhet 100%, unë nuk e di edhe shumë vështirë me thonë 100% që bëhet. Se është problem. Jo për atë 100% që bëhet le ma muhe. Shka, vojnë ti me thonë, se që ashtu do tjetë, definitivisht. 58 tullë se profi ka vetë vendosja, 10 të pakicave, jo sërbe, a din ti që në dëpja, a di ku të bëjë. Në merë vendim për a i ka në dëpja. Në dëkëj, që e fazë të dëkëj, në dëkëj, 83 bojnë, për ta njësë procedurë. Në dëkëj, 15 në dëkëj. Mund është me fuë që se cili ka me qëndru. A kim veli ju, për shambull? Me grupin. Edhe shumë tjerë. More kanë me qëndru definitivisht për dy asyje, interesat qëtetërore dhe Nëse I bojkotojnë formimin e institucioneve, mas pikur të shkushtë për zedhe, për gjysmon prapë. Albin Kurti në këtë rast po kërkon prej tyre diçka dhe nuk po jep asgjë. Po dhe, po po është nuk jep garantë. Tjetër kosh, jo me qenë Gleuku, ose dikush tjetër. Votone presidentin, ose shkojnë në zedhe dhe Albin. Për shembul, në takim... Jo, s'ka alternativ tjetër. Do të shkojnë në zedhe dhe do të upnë edhe më shumë. Po s'ka alternativ tjetër, profesori për thëtë.
mundet me qenë Gleu Konjufca apo dikush tjetër si kryetari parlamentit të arshëm të javës arshme edhe 6 vendosje detyrës së presidentit. Kjo është nuk I bjen mirë sepse LDK-ja nuk është LDK-ja vjetër më. Kjo është nuk I bjen mirë. Kjo është sikur ajo loja që bëhet. A më mirë një zog në dorë, a një shtiponje në dekë. Po, qartë, po. Ju lutëm. Esenca që ndronë në të bojmë në analizën në kuptimin e duke mbështetur në disa hipoteza të nxerrim konkluza. Po. Se na mundëm me bo sa dojmë alternativa. Ka dhe alternativë mos mu zelë, pa dyshim. Por duke mbështetur në të premisa, edhe ato që tha Zoti Heta, që tha LDK-ja, në emër të rujtjes interesit nacional. Por po harron që e ka rrezu qeverin Kurti në pandemi. Para një viti. Edhe ju ka kthy autobull. Ishte një LDK me qëndrime të tjera. E sot është një LDK me një kryetar të ri që nuk do të thotë që nuk ka ndryshuar qëndrim. Diskutabile, kjo është diskutabile, është sepse Lumir Abdigjiku në intervistën e tij. Sepse thëshë që Isa Mustafa gabim para një jave, jo para një, para një muaji. Sepse thëshë Abdigjiku, Abdigjiku këtë studio ka qenë profesor Amusi edhe ka analizuar. Ai thonë se kur ka hyrë po po. Jo, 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 është çështja e stilit po ta. Jo, nuk na intereson të flasë për mënyra se si e flet, është tjetër gjë. Për persona nuk dëshirojmë të flasim. Abdigjiku, jo për funksione, për funksione që I ka pasur. Më ndërtue në një farë forme atë që e thojnë këta gjyhtarët në sintagmë mirë. Esenca po, a pëthu që Lumir Abdigjiku është bashkëpunus? Shiko, e ka rastin, edhe pse, s'ka kurfar problemi, e ka rastin, jave në ashme me pasal bashkëpunus. E ka thonë, e ka jopë në mundësin, po ju ka thonë mundësi popuj të emancipuar. Nuk ja ka thonë, na edhe mi shkru edhe 10 kushtetuta, Na presim gjithë shka me qene definume aty. E është e pa mundur. E vizatuar, po ashtu. E është e pa mundur. A mund të kryas e propozoj kandidatin e saj për president? Duhet pak me vlejt edhe pryma, jo veç germa. Jo, jo, mundet me propozu. Shiko, mundet se cilë I rëzën mi propozu. Mundet me kërkuar. Nëse I ka 30 në shkrimi. Jo veç germa. Kjo është problemi. Na lypim veç germe. E kjo, në dhe fryma, falë për ishte pytja Ridvanit. Sigurisht që kjo teorike... Takimin e të prantës, O, Ridvan, mundet po hipotezë. Hipotezë, po për shembull personi që ambasadori gjerman tha, ka vetë kandiduar, po Sharadina ju tërhaq. Sepse fuqia e numrave. Televizjes vetë vendosin se cilën e bllokon. Disa norma kushtetuese kuptohen. Edhe kur qysh ndryshon ata disa tjera nën kuptohen. E ki vjos asmani ndërsa teorikisht ta marrën me mira ndigjitori edukuar i kupton. E jo qytetari që nuk din veç don me pa të shkruaj. Ta marrën Toma. A mundet Lumir Abdigjiku, si kryetari I ri I LDK-s, të premten me tentu apo me dhonë një emën për president Kosovës, mundet. Por numra si ka, a I s'ka deputet me I ka, sa I ka, 12. Qysh mundet me... A I kushtë dhe numrat e ti, I kushtë dhe numrat e ti. Me numrat e ti, bënd të dhe tre... 30 duhet mi pas, Ridvan, 30 në nëshkrimet deputetve vetëm me hyllë lojnë gari. Ndërsa, I rritë, po dhe? Kushtë e normale. Ndërsa, kjetë situatë, a I mundet, po tona nuk mundet, që të talbin kurti. Kështë që kjo punë është e krimi. E ki vetëm një rru, vjosa asmani edhe nuk I rru tjetër, për jo vërnashme. Edukacion, jo veç politik, po edhe qytetar është, Kur një parti I fiton, bile në vendet përëndimore, 20% me I fitu I japin shansen. Këna I ka fitu 50, duhet të ja japim shansen, ati përshka. Sigurisht. Se edhe opozita ka shansen të bën opozitarizmin më mirë. Se e din adresën e sakt, ku shë përgjegjës, Qof për të mira, qof për të qina. Absolutisht që ashtu. Unë e në këtë kuptim e shumë. Po s'ka ndryshë o prof qysh. Shansa I të përme kryu qeverin, ju me marë edhe presidentin edhe këtë kushtetit. Që thuja se mi vajtu, du të me adhon rasin Albin Kurtit vjosa Asmanit. Me hecë për para. Nëse Albin Kurti, vjosa Asmanit, punojnë mirë, i rënashme të si vëtani me burë që kjo demokracia. Në funksion të ekuilibrat të pushtetit. Qa që numra ka shumë Albini që nuk I shpucinan. Që soletur, vetëm duhet 30 në nënshkrime. Vetëm duhet 30 në nënshkrime. Toma këtë ka mbaruar. Vetëm duhet 30 në nënshkrime, shumë letur. Vjosa edhe asë kusht tjetër këtë ratë. I rën tjetër. God, veç duhet 30 në nënshkrime. Duhet 30 në nënshkrime. Vendosja ka pas fut në lojë ma herët. Bota të jashtë shumë. Po, qka bota, tani? Duhet me abonë në shkrimet edhe bota. Po, ja bënë, po DK-ja, LDK-ja, AK-ja. Pse asë pja bënë? A në bënë një gjësaj. E qka bënë Vjosa Asmani Mandi? Edhe Albin Kurti? Jo, tani nuk ka kandidat tjetër, zëtë jetër. Nuk ka kandidat tjetër. Kuptani, lojë nuk është që s'ka. E qarë.
Po do me thonë, veç për me tregu që nuk është gjithçka e përfunduar. Por politika është start, por politika vetëm një drejtim, ka shumë drejtime me ngjyra. Emrat e familjeve të respektuara. Të hënën do të konsultohet kuvendi. Kjo tashmë di është pa punë kryme për shkak të numrit të votave të fitueme të vizave. Tavolina ka shumë probleme të brendshme dhe jashtme. Kemi problem me koronavirus, me pandeminë, me vendos. Po ajo shumë çështje të tjera. Është imediate siç ka thënë edhe ambasadori, nuk do të ishte mirë Gjerman të shkohet në zgjedhje. Normal. Pse e thot është me rëndësi? Pas një ambasador i shteteve mi që nuk dorë me shkun zhjithit qdo dhe në. Ka zona, afër levizjes vetendosje, ka zona, s'po thëm të levizjes vetendosje, që thojnë, po shkojmë zhjithit se këta nuk jenë mësu. Për shumë, nëse e keni ndigju rëndë gjinovëtin, i cili e ka marrë vërshë të zvonë, i kështë qenë në atë farë komisionin që ka marrë u Vjosa Osmani për me shkarku. Po ka qenë prej kështu shoqëri civile. Qaq kredibile, do me thonë, ka qenë Vjosa Osmani kur ka qenë kryetare, Rëndgjinov si në ka pasë komisionat. Jo, ka qenë prej shoqëri civile, shoqëria civile e ka emru. Po Rëndgjinov si ka qenë në komisionin kur ka qenë Hashim Thaçi. Rëndgjinov si ka thonë du të me shku në zjeje. A është si profesionist kur gjithë s'ka të keqe. Po që ka e profesionist pun me... Po profesionist është se duhet i shoqëri civile. Rëndgjinov si me dhe në shpejt institucionet. A formun me formun konsensusja jo, është që është e tjetër forë. Vazhdo. Institucionet duhet më formun. Unë që përdu me thonë, reagimi ambasadori Gjerman, i cili duhet me thonë, në një rol konstruktiv, ka qenë shumë një ofert me idejnë që vetë vendosja duhet me fitu zgjedhje, s'po thëmë që e ka përkra, pse ai thët del edhe thët, zbën me shkun zgjedhje, sepse ka persona brenda lëvizjes vetë vendosje, që janë të shprej publikisht të thonë duhet me shku prapë në zjedhe. Po. Kuptani, se, jo, ka fitu më? Zëtjeta, mesajë i ambasadori Gjermani, mesajë i ambasadori Gjermani ishte i kjarë. Po, vetë, shikoni, këto, shikoni, une, shikoni, kjo është një komunikim jo formal, shikoni, kur donë, une këto e shonë në atë prizmin, kur dëshëron diçka të matë opinionin publik, lëshon balonat e tjerë. Po, po. Faktikisht, mundet element të caktuar të vetëvendosjes edhe të kërkojnë zgjedhje. A e dini pse e përdorë këtë qoftë Albini, qoftë tjetri? E përdorë me matë opinionit publik. Po, Rëndgjinov si mas pari sështë levizje vetëvendosje pësane, po është për krasë publik. Në një parforme tash, dënë edhe me i kërcënue në një parforme, po jo personalisht, as institucionalisht nuk përkërkërën zgjedhje të reja, po në një parforme e qënë i den, e qënë i den, vendet të caktuara që me mëndu, që në fakt që rezultata asoj ideje dele dhe paracitja apo... Rëndgjinov, dhe mesazhi ishte që na nuk duhet me shku në zgjedhje, sepse veç sa dolëm prej zgjedhje, edhe që të formojmë institucione të forta apo të qëndrushme, sepse ka shumë sfida që Kosovën si shtete presin. Dhe ishte mesazh për ata që mos ju shko menja, mos me qenë javën e ardhshme në Parlamentin e Republikës Kosovës për zgjedhjen e Vjosa Osmanit presidente. Që ky ishte mesazhi. Mirë, do të thonë. Do të dëgjoj opozita, ta mërmendja, por definitivisht ata nëse se dëgjojnë, ata duhet të dëgjojnë ti unë me mendu që ai mesazhi ka shku vetë. Edhe shumë pak na rrit jo kemi shtetin më amike se Gjermania. E kemi Shqipërinë si shtet tamë dhe Amerikën e Lirë. Ti këtë mesazh e ke kuptuar se ju ka shku opozitës, po unë këtë mesazh e kam kuptuar që ka qenë për VVN. Po tash ajo dyshon se ajo gota gjysë sprazë se plot. Po për VVN nuk ka qenë hiç, sepse VVN e kanë votuar 430.000 qytetarë të Kosovës. Që ka shku aty në që i kanë humbë zgjedhje, rreni ça aty, votoni për kundër Absenani, edhe gjithë ekipin presidencial. Edhe mbyllën gojën. Edhe mbyllën gojën. Sigurisht po votoni në çik kota. Do të kemi në pakin votimi apo 14 shkurt në Bramje. Në demokraci apo jo. Të para që ke bilan. Po që kjo rrugër i të vanë në qënë, se 14 shkurt i kam thuj za fajnë, jo ditë, jo java ërshme. Bile po me fasona që është dojnë, shiko, po me fason kjo ambicje për me marrë me gjdo kusht, gjdo pozicion,
edhe qeverinë, kur dihet çfarë obligime është, çfarë po e pre. Kjo është befasuese. Kjo do të thonë, ose nuk e kuptojnë mirë problemin, është vërtet. Ose nuk e kuptojnë mirë problemin, ose nuk janë serioz. Jo, kjo është ideja e zgjedhjeve kurifitare ose vërtet janë të përkushtuar të bëjnë gjëra të mëdha. Këtu janë faktikisht për mua kishte më qen një ambicie vërtet që duhet shumë për po të avizuar. Po nëse ti donë me ndryshu vendit për smirin, që është Donald Binkurje, Vjo Sasmoni dhe plëtë si ata, atëre ti dush me marë bazë, barën e qeverisë e smirin. I ko të rejtë, që është ka të top, i ko të erë, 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 Dhe gjallë, unë e mendoj si edhe qytetarë dhe si intelektualë dhe si profesorë që institucionet duhet të krijohen, është për të mirën e Kosovës, edhe opozita, duhet të merri në vesh që të krijohen institucionet, por opozita ka edhe ato objektivat e veta. Po marë parasysh, e duhet me qenë konstruktive, po i ka edhe objektivat e veta. Politika prof është... A do të qëndroj për të kënësona? Politika prof, në gjyra në gjyra. E qarë, opozita rivën ka me si gjysë opozite. Si gjysë opozite. Si gjysë opozite se kanë humbë shumë. Për shkak të radhëtisë votës qytetarëve të tetorit 2019, kanë me diqyshë si gjysë opozite, me shumë pak deputetëm. O, burdi, meri sot deputet i ka lëvizja vetë vendosje edhe meri këta krejtjirë. 20 i ki PDK, 15 i ki LDK, edhe i ki 8 aliancës, sa bojnë ta? Bojnë ma pak se 58. Tom, ata janë vishin shumë. Këta 3, kënë një i ka mujtë krejtë. Ato që të merës bojnë bojnë ma arrogancën e numrat? A, ka qenë kështu? Rezvan, vishin një arrogancën, po me votën e qytetarëve, ata s'ka qenë arrogantë, po kanë votën drejtë. Që prof i shtë amja dhoni një shumë. Në kushte normale, një popull i edukuar, më së thome i emancipuar, dhe që ka pretendent për me marë pushtet të një shteti, që ka kaqë shumë probleme, kishte dasht shumë të lashe deri të gjenë një njëri që merë përgjegjësin për me zilë këto. E ki Albin Kurtin o burë, se t'ja përmërën si qytetar të kësoj, kjo do në analizë të posaqëm. Ja ku vjurë va përmërën. A do shpa vetë vendosja, me bo fushat zjedhore, t'lut nga mës në vëtani. Ki s'ka normalja, a mundet me artuna si qdo partit tjetër, ka votu me program edhe me fitu zjedhe, dhe kanë fitu. E tash, me qenë sot kjo pjesa e dy të lojes, nëse lejohet me thonë, tash i kanë edhe përgjegjësit mëre, po normal. Por nuk është aty Albin Kurti vetëm me qenë kryeministër, po i ka edhe obligimet e ti. Nuk është Vjosa Asmani si presidente, po i ka edhe obligimet e saj. Toma, a ka me këbërgu që opozita me nejtë në zala, po jo për këtë të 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 E kohë dhe të shkështë dhe jo, ti mundësh. Të nasë mundësh. Pa u vërtetua që mundësh me më shkarku, të nasë mundësh keq. A mujti me shkarku, zëti Hoti? Jo, po e shkarku i kjo ata. Sepse është fuqia e votës. Fuqia e votës. Fuqia e votës. Ti qytetar nuk mundësh mi bindë ndryshe përveç me votë të ndryshime. A do të rejtë për të kë... A kanë banë ndryshimin të Albinit e Vjosës. Shiko. Doshta, jo me repliku, veç me të regu. Toma e din për shamë, dhe ne e dim që presidenti Shtetë Bashkuat Amerikës zgjedhet me votën e drejtë për drejtë. Po, edhe shkon mirë. Nuk bëhet president pa marrë dhe votën e elektorit. Po. Duhë marrë 206 votat. E qarë, pa të rena pendrojmë nësë është keqë, pe bojmë sistemin Amerikanë. Dhe me thonë, duhë në parlamenti. Procedurat. I mundisht me marrë gjitha votat, parlamenti në procedurat saj duhet me zgjedhë edhe kriministin edhe kryetarën shtetë. E qarë, që ashtu e kemë kushtetutë. Dhe me thonë, ne të kemë të parasysh. Edhe unë e mendoj. Po parlamenti përbët prej deputetet. Deputet i kishë shumis absolutet vetë vendosë. Vj Në politika është me ngjyra ngjyra, në kush bardhë e zemë. Në kjo të avodinë me ngjyra ngjyra? Ridvan, Ridvan, Vjosa o zelë kuptimin formal presidente me 14 shkurt divitje. A shemi Vjosa në presidente? Në parim po. Po nuk e di që ndodhë në tarme. Jo, presidente me mandat të plot e konfjallë. A mui me të përgjegje dhënë? Formatin e institucionëve të reja. Profesori e tha po, unë pëthëm Vjosa Osmani, ka qenë e zgjedhur me 14 shkurt në orën e mbrëmjes. Për shkak votës qytetarëve të Republikës Kosovës. Kjo është punë e kryme. Edhe shumë thjesht prej të javën arshme, edhe të vërtetohet ata që po thojë demokracia është e numrave. Sigurisht, demokracia është e numrave procese. Po për shkak të numrave që janë në sari në sall, jo të gjithë deputat 83. Nëse ndëgjojnë Abdixhikun. A ka arsye LDK-ja? Nëse Abdixhiku vetë vendos ta
këshilloi grupin parlamentar për ta votuar Vjosa Osmanin. Ajo në minoritet. Sigurisht që këshillohet ashtu për të mirë shtetit edhe të LDP-s. Nëse nuk don me damtu. Në bazë të deklaratave, diun e nuk e shoh me anë të drejtëve. Po, në bazë të deklaratave që ka dhënë. Jo, jo. Në një farë forme ka thonë do të jemi konstruktiv, që unë e kam absorbue si ide që do të jenë. Unë njëjtim të thonë që Lumir Abdixhiku e ka rastin që me dhon porosi që do të ka ndryshuar për smirin. Duke mbështetur këto deklarata, një. Duke mbështetur në ato premisat juridike që i tham. 2. Do më thonë duke mbështet në numrat që i ka. Dhe 3. Duke mbështet në premisat politike të konstelacionit të forcave midis VV-s, LDK-s me udhëheqje të re dhe listës Vjosës, unë e konsideroj në një farë forme pun të kryer çështjen e zgjedhjes së presidentit. Ja, vetëm do të kemi sigurisht. Sigurisht, nëse më lejohet. Problemi është që na jemi shumë afër edhe zgjedhjeve lokale. Në një farë forme, qysh performan opozita apo këto parti politike në këto procese ka më reflektu edhe në zgjedhjet lokale, a i dorëzohen krejtësisht këti pushtetit të ri, apo jo, dhe thonë, a i qojnë durt edhe veçën karikët të rasta. Makina votimi, thu. Po, sepse rreziku, jo rreziku, po një farë perspektive që kemi për para, është që vetë vendosje në zgjedhjet lokale ta vërshoj ti vërshoj edhe komunat, apo jo? Si që kanë dhënë për dyjim. A dorëzohet LDK-ja prej ambicje saj me këthy Prishtinën, apo jo? Me kanë? Krejt loja... Jo me ki Arben Vitin, për qëfar kushtë pa që e punë Arben Vitin, që edhe të shtatorë. E ki Lumir Abdixhikun, e ki... Po, nuk është loja e mbyllën, dhe me thënë, kjo tregimi nuk mbaron vetëm me pozitën e Abdixhiku. Figurativisht e kanë kapuën e bon. Lumir Abdixhiku me 12% po mendon se ta mund Arben Vitin me mbi 52%. Arben Vitia ka dështuar si ministër i shëndetësisë komplet. Pa dështuar edhe Alvin Kurti vitin e kaluar, po si vjet sipas tij. Lumir Abdixhiku ka mbështetje. Lumir Abdixhiku i kanë vitin zgjedhjet që tash 27 mijë vota, ti me 30 mijë vota e fiton Prishtinën. Po. Më kupton, do të thonë ti po mendon se ka dikush, problemi është person politik, sepse parti politike i propozoi kryetar të komunës. Kyçe e kryetarit të Kosovës. Arben Vitin për kryetar të Prishtinës? Jo. Po mendon se ka çështë? A do të jetë Superman se vjen? Ne vjen. Jo, jo vetëm të presim. Zgjedhjet lokale. Zgjedhjet lokale nuk i fitojnë kandidat, i fiton Albin Kurti. Kupton? Arben Vitia nuk ekziston. I fiton kandidat Albin Kurti e fiton Podujevën e fiton. Nuk e fiton. Po pajtona me ty. As Arben Vitia as Mitajra as kuka. Po e thjesht se çore. Tash na zgjet për shkakun prej me jep janë jo prej tjerëve. Persona që kanë dështu. Shpend Ahmetin vetëm që ka qenë lëvizjen vetë vendosje. Pa vetë vendosje se kisha votuar kush. Loja ka ndryshuar. Sepse LDK-ja nuk është e njëjtë më, sepse edhe me dash zgjedhje edhe një herë, lëvizja vetë vendosje nuk ka me lut më në teren të njëjtë. Sepse ata persona që kanë shku në LVV ka gjas që rastësisht kthehen. Jo, edhe nuk përkthehen. Po. Votat kthehen. Në votimin, shikoj, ata që përkthehen votat një soi. Votimin që dulën prej lëvizjes vetëvendosje. Shikoj, argumenti Tomas është. Vetëm mund që lëvizja vetëvendosje mund rrit më tepër se 100% partish për votues. Jo, po mbarojmë. Në pyetje zgjedhjet lokale. Nuk do të thotë se përkthehen rezultatet edhe zgjedhjeve nacionale. Thyma mund ta bëjë. Po, shumë eksperjenca na ka treguar se ka mundësi, edhe pse i ka hub disa komuna, për shembull, Lidhja Demokratike, nuk do të thotë si rezultati zgjedhjeve lokale që ka hub nëpër ato komuna, ti humbe edhe udhëheqjen komunale. Ata nisën me hub randa njëri, sindromi i pozitivëve sa ta ranë hopën. Ti dëmë, javën tjetër, rezultatet e zgjedhjeve nacionale nuk përkthehen automatikisht në zgjedhje lokale, se zgjedhjet lokale mundën me prodhue rezultate kritike. Nga kam pjesën tjetër, nga kam pjesën tjetër, për me fol për punë të ardhme të presidentes Vjosa Osmani. Po, nuk kemi marrë njoftime se çfarë është biseduar në fakt, ta ka qenë ndoshtë gjeneroz aty në ato takime për të diskutuar opsione të tjera. Po pra, në mënyrë qëllimshme, po besoj në mënyrë kulturore, pyeta zotin Heta kur e ke marrë Albin Kurtin herën e fundit. Jo, nuk kemi pasur ne fundit, po Toma. Se është diçka tjetër përveç informatave që kemi. Por nuk e di se do të prodhoj edhe kjo javë, javën tjetër presim konstituim të e jonja është miuru gjithë vetë që të kenë punë sukses shumë i mi themelu ishe rezultatit jo vënashma, jo është të se. Kjo është me rëndësi, do me thonë, edhe të mos ketë koncentrim pushtetit në një parti politike.
Nëse dënë me ditë, pe thamë kështu në njërën që mesajën që pëllu me që. Shka është full të takime, e shë rezultatin javën arshme. Edhe javën arshme mund është me në thirë në emision, debat, gjithë njëjtë, foljëm për punë që e presit Vjos Asmanin si presidentet. Votat i ke pas, 14 shkurt i ka bo Vjos Asmanin presidentit. Të pëlqej, apo nuk të pëlqej? Burime, pojnë to, mazëm to. Është një parë pjekurie politike edhe Kosovës kjo. Në një parë forme, mirë, po. Vërtet, në përfason, kjo mitë që ka që madhe. Kështu na gjithë pëthojmë që vota është e shajtë. Qytetari i zidhë kanë e vëtanë, dhe ata cilët i vëtanë i kryojnë institucione, që kjo është demokracia. Shko demokracia brina, demokracia vjen me vota, qka që? To, me rëndësirë që vëtëndosja, me dëvërtet me mandatu Vjosa Osmanin për kryetare, sepse e ka dhonat premtim publik të vëtus të vetë. Nuk ka, mësë me thonë fjallë tjera. Kjo është punë e kryme, nuk është dilema do të vëtoj Vjosa Osmanin apo dikën tjetër. Sepse ka nga rëndë bashkarisht. Që edhe bashkë shkojnë edhe takohen, sepse po tentojnë me kriju idenë, po tentojnë me kriju idenë që janë bashkë në gjithë shka. Me thonë bashkë këtu, bashkë aty, krej bashkë. Po ideja është që me rëndësisht me mandatu... Unë mirë, jo mirë, ata ose ato mirë. Premtim publik dhe me thonë me mandatu... Me matematika tjera me pas, ku ata është me pas mandatare, respektivisht të nominu me vëzatë në presidentë. Për presidentën, varuam, presim javë nashme të shohim një dinamik kërëj të formimit të institucioneve, me apo pa konsenzus do të shohim, ajo që di tashmë është se Kuvendi Kosovës do të... Konstuot besoj të hënëm. Kjo është e mira. Të nëruar shikus, falenderit shumë që në amdoqëm rishimi nesër në tjetin ko me kryetarin e një partije jo parlamentare, cili vendosit mos garoj në zgjedhje, kryetarin e Partijë Social-Demokrate përbalë një paneli analistësh, zotin Dardan Mulliqaj. Falenderit që në amdoqët, natër e mirë.